herët pra në mëgjes, por nuk dieshin informacione, vetëm fotot shkëputura nga kolegu Osman Stafa, por lidhe me të tani nëse ka më tepër informacione që ka prodhuar ky takim. Osman, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, atëhere, ky është takimi i disa që Zoti Meta vjen në selin e Partisë Demokratike dhe zhvillon me kryetarin e Partisë Demokratike, Zotin Berisha, në fakt, dhe janë takime të gjitha të cilat nga të dy personajet po tentohet të mbajnë jashtë fokusit dhe jashtë vëmendjes së medias. Në fakt, jemi ne gazetarët e cilët në përditshmërin ton mundemi të shkëpusim do një fotografi e kapur të papërgatitur, thënë kështu, duke qënë se nuk ka asnjë lloj lajmërimi dhe duket se të dy kryetarët e partive, pra përkatësisht Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë, kërkojnë që takimet e tyre pra të jenë jashtë një fokusi të medias. Dhe në fakt, nga jo se çfarë unë kam mësuar, në këtë takim është diskutuar në lidhje me aksionin opozitar, pra të Partisë Demokratike dhe Partisë Lirisë, dy nga forcat më të mëdha opozitare përkundrejt qeverisjes socialiste, dhe përveç qasjes opozitare, pra diskutimeve rreth aksionit opozitar që do të ndërmarrin këto dy parti, diskutime, sipas burimeve të mia, lidhen edhe me çështjen e zgjedhore, pra çështjen e zgjedhjeve lokale të vitit 2023, nga jo se çfarë të paktën kam mësuar nga burimet e mia, pritet dhe ekziston një mundësi që Partia e Lirisë në këto zgjedhje të mos ketë kandidatët e saj, por të mbështesë kandidatët që do dalin nga primaret e Partisë Demokratike, dhe ajo se çfarë do të bëjë Partia e Lirisë është se do të luftojë për vendet në këshillat bashkiak. Ndërkohë, nga ana tjetër, duhet bëjmë dije se ky takim i Zotit Meta dhe Zotit Park ka zhvilluar